showboza e ditës sot me çfarë hapi do ta? Do ta hapi me Gertike dhe të dashurën e tij të re, Klara Çia, të cilët kanë qenë në Prag për të festuar pse jo ardhjen. Në Prag. Po, në Prag, bashk me familjarët e Gerard Pikem. Jo, ore, ka marrë në atë shpicë? Po, nusën e vajin e ka marrë me vete, gjë që nuk ka ndodhur në fakt me kur ishte me Shakirën, sepse Shakira ka pasur shumë probleme me familjen e Pikes, ata nuk e dëshironin si... Po, tani, një nusë 10 vjet me vogël, tani, në falë. Më e madhe. Më e madhe, se thashe. Do më thënë e një taj gjë. Kështu që kjo ishte letemi si surpriz për mediat që aji e prezenton edhe me familjarët e ti, gjë që nuk e ka bërë me gruan e ti që ka qënë disa djetë me të. Ndërkohë, Drola Dushi, me sa duke të zhgënyur nga dikush, pas i së fundmi ka postuar një status në Instagram, ku ka përmendur prindrit dhe jetën duke treguar pak sa zhgënjim. Prindrit e mi më mësuan mirësjellje, por jeta më mësoi se jo të gjithë e meritojnë atë thuhet në postim. Si duke dikush nuk e ka merituar sjelljen e saj. Mund të jetë terrada e bukës për shkakun. Tjetër. Gjithashtu, Jennifer Lopez dhe Ben Affleck kanë jo, janë pajtuar të tani dhe nuk besoj se ndajnë më, po inshallah nuk ndodh. Ai ka deklaruar që për festat e fundvitit, për Krishtlindjet, do t'i dhuroj Jennifer disa dhurata shumë speciale që mezi i ka gjetur. Edhe bën nuk ka ose s'ka pasur mundësi për të gjetur, po janë disa buxhetërorë shumë të bukura dhe gjëra të mëdha, thotë që janë të veçanta dhe me zi më është dashur të gjej. Gjëra të mëdha mund të jap një vinç. Me sa duket, akulli mes Rita Orës dhe Dua Lipës është duke u shkrir. Pasi Elena, motra e Ritës, ka pozuar së fund mi krah duas edhe ka hedhur foto në Insta Story ku e ka shoqëruar edhe me disa fjalë veçanta që thot mbretëresha ime e bukur shqiptare, jemi kaq krenare dhe ne drejtojmë botën, shkruan Elena. Një sekond, kush është Rita këtu dhe kush është Dua Lipës dhe motra e Ritës? Po motra kush është ato? Motra është ajo që ka gotën. Nuk është ai mbrapa jo. Është Majtas, është vajza Majtas. Nuk është Dua, është kjo djathtas. Okej, në rregull, atë skuq. Nuk dalohen, a? Prej 10 vitesh bashk, Justin Timberlake dhe bashkëshortja e tij, ai ka folur për sekretin e lumturisë. Se si e ka mbajtur këtë martesë të gjallë dhe të suksesshme dhe thotë që mos bëni disa gjëra njëkohësisht, po edhe nëse i bëni, fokusohuni më tepër familjes. Çfarë hatësh ky? Mos bëni disa gjëra njëkohësisht. Por edhe nëse i bëni, fokusin ta keni te familja. Ndihem thotë sikur jam duke u tërhequr vazhdimisht në një mi drejtime dhe mendoj se po e bëj këtë gjë, ku them se gjithçka është perfekte, por brenda saj ka një trazir të çmendur dhe vetëm familja mund ta kuptoj këtë gjë. S'ka nevojë për ilaçe këtu. Ndoshta nga ato të fundit që kanë dalë tani. Ndërkohë Flaka Krelani, e cila prej disa vitesh jeton në SHB, ka marrë nën shtetësinë amerikane, lajmin e ka dhënë vetë edhe në fakt ka kritikuar edhe vendin, edhe thot me dëshmuqje artiste në vendin tënd thot, por me të vlerësuar më të bë banorin në vend huaj Amerikë ta hëngsha zemrën. Në po. Kjo foto është e Flakën? Po. Ka ndryshuar shumë. Po është rritur. Flaka është bërë komplet ndryshe nga çka qen. Po pra, s'e kuptoj. Kim Kardashian na prezanton shtëpinë e dekoruar për festat e fundvitit. E bëri dhe Kimi pemën edhe publikoi se mos mund. Po edhe unë ato si se hodhi, po e hodhi në fund. Modeste duket. Shumë modeste Kimi. Shumë modeste. Ndërkohë Britney Spears, e cila nuk ndalet të postuari këto foto të provokuese, është vënë edhe në kritik të bashkëshortit të saj Sam, ai u shpreh se megjithëse nuk i pëlqejnë postimet e saj dhe por mbron të drejtën për të shprehur ashtu si do. Unë personalisht do të preferoj që ajo të mos i postoj kurrë këtë foto, por kush jam unë që të kontrolloj dikë? I shkreti. Tani ky Majtas është burri, a? Po. Okej. Tjetër? Shkërzen doli dekorohet nga presidenti i Austrisë Alexander Van der Bellen si violinisti më i mirë dekorat nderi për merita në shërbim të Republikës së Austrisë. Kjo gjë ka ndodhur ditën e djeshme me një titull shumë të veçantë. Po. Teorime tani. Tjetër? Ndërkohë aktori që ka luajtur Supermanin, Henry Cavill, nuk do të jetë më Supermani. Aktori britanik ka luajtur rolin për gati një dekadë, duke u shfaqur edhe më parë në Man of Steel në 2013-ën, ai e konfirmoi vetë dhe tha se apo përfundova takimin e fundit edhe është një lajm i trishtuar, tha, por nuk do të kthehem as si Superman. Kështu më than nga studio. Në fakt nuk e ka dashur. Por ndryshimi është diçka që ndodh, thotë, edhe do përshtatem. Doon do ideja është si Superman do të jetë gjithmonë i ri. Po, ndoshta. Na fal vllai me mosh, çdo gjë me mosh. Nuk është një lajm i lehtë për t'u kapërcyer, thot, por kjo është jeta me të mirat dhe të këqijat e vetë. Do e përballojmë, do e përballojmë. Po patjetër. Edhe kemi
Ndërkohë kemi Fifin, e cila ka bërë një dedikim sërish për partnerin, sepse her pas herë bën dedikime. Jo, thjesht ajo thot në jetën tuaj, thot do të takoni një person i cili do t'ju doja ashtu siç dëshironi, duke bërë edhe tag partnerin e saj për të thënë edhe një herë për të konfirmuar dhe rikonfirmuar sa e lumtur është për krah partnerit. Ama mos e përmend shumë herë ty Fifin se shef, do të vinin sy. Do të marrin sy. Këtë kam hall, këtë kam hall.